Familia gjashtëanëtar që nga Sambiku i Shkupit është në kushte të rënda ekonomike dhe shëndetësore. Dy motra janë në shëndet të rënduar mendor, ndërsa tjetra është e paralizuar në shtrat. Enisa Arifi, vajza 12 vjeçare e Rejhanes, thotë se kanë ndonjë ditë ku nuk kanë as ushqim për të ngrënë. Ne dojna me hunger edhe dojna një shpit vogël. Sa vjet i ki? 12, kam hi për 12. A shkon shkoll? Po, ka një herë. S'kina vishka me shku, s'kina kushtet. Keti kina të rona. A keni mjaftu shumë ushqime gjithë dit tani? Po, ka pak po, ma shumë jo. Dhe me thënë, ka dit që ju edhe nuk keni ushqim për ma hunger? Po, s'kena. Kush kujdeset për juve me vllajnë tanë? Te zaime dhe gjishja. Nana nuk mundet. Jo, nuk mundet, se është e smut. Nëna e dy fëmijëve, Rejhana Arifi, shprehet se askush në këtë shtëpi nuk mund të punoj për të siguruar një pagë mujore. Ajo thotë se mbijetojnë mendim sociale, por ato nuk u dalin as për ilaçe. Kam dalën me kërkum ndim, kush sa ka mundësi me nanimu, burnim nuk kemi në shtëpi, jemi këtë granim. Vetë jam e smut që 2 vjetë, mbohet me një keqe, në shkon me një mu mit, mu uvar, jam kon apo rogjallar, jam kon kamos, nuk kom del ilaç. Dhe qëfar jesë mund? Qish me thamë, midja dhe me psihikën. Shto që... A keni ndë një të ardhër mujore? Kemi një sociale dhe shka marim të gjenegën e motrës, ama të s'po në dalin veç për ilaçe, po shkojnë. Kështu që kom dal në televizor me luti i poplin, miletin, kush sa ka mundësi me nanimu. Për hapa edhe për haje edhe dhe një rogë me në e ofru. Shireta Arifi kërkon nga njerëzit ndim, si ushqim, veçmbathje, por edhe një shtëpi, pasi si që thot, në shtëpin ku janë nuk ndjen të sigurta, sepse nuk është plotësisht e tyre. Nuk kam me shnetin mirë. Çfarë ke konkretisht, çfarë dhe? Unë e dhimi shë figura, këm kona për hoxalana, për sen, e kam shizofronien, kum pi hapa, kur i pi hapa të mnimojnë, ama si kam kushtet për mi marë hapat, bu kështë në lu. A kushtojnë shtrejnë të hapa? Po, pi në 2.000-4.000 dinara të kushtojnë, që si pishe veç të trikotinja, enet motrës të nanës, unë e që tash kujdesna, kur jam pak ma mirë, kujdesna për motrën të emet paralizumën. Motrës e që e fmit në shkollë, ju kishtë në lutë poplit për haje, për pije në një shpime në një dhonë. Për ndryshe, të interesuarit të cilët duan të ofrojnë ndihmë të kjo familje mund të paraqite në numrin e Rejhana Arifit 070-217-868.